Nëse po kërkoni një apartament modern të investuar me shijet në një nga zonat më të preferuar për banim në Vlorë, kjo është mundësia që nuk duhet ta humbisni. Vetëm 400 metra larg nga bulevardi dhe pranë palestrës së mundjes apo stadiumit, ky apartament ofron kombinim perfekt mes qetësisë dhe aksesit të menjëhershëm në çdo shërbim të nevojshëm. Me një sipërfaqe totale 82 metra katror i pozicionuar në katin e 9 të një pallati të ri me ashensor, apartamenti garanton dritë natyrale, ajrosje perfekte dhe një pamje të këndshme nga deti edhe pse në distancë. Organizimi është funksional dhe shumë komod. Salloni është i bollshëm i ndriçuar natyralisht me dalje direkt në ballkon të orientuar nga perëndimi. Dhoma e gjumit është e madhe, e rehatshme me dalje në ballkon duke krijuar një ambient të qetë dhe relaksues. Tualeti është totalisht i ri, me dritare. Investimi në apartament është bërë me standard të lartë, duke përfshirë mobilim të ri dhe cilësor, tavane të varura dhe ndriçim LED modern, parket cilësor, dritare termike dhe akustike për izolim maksimal. Për ata që duan të kenë dy apartamente para një tjetrit, ofrohet kështu edhe një apartament tjetër që të merr këtë me sipërfaqe totale 78 metra katror. Për më shumë informacion ose vizitë në pronë, më kontaktoni.